Faleminderit për ftesën. Kënaqësi gjithmonë t'ju kemi në studio sigurisht për të folur për protestën e 11 shkurtit, një protestë e madhe kjo, të paktën kështu është lajmëruar nga Zoti Berisha, kryetari i Partisë Demokratike. Keni bërë përgatitjet për këtë protestë? E parë njëherë opozita, Partia Demokratike dhe gjithë koalicioni opozitar janë dëvonuar në organizimin e protestës dhe daljen në shesh. Sepse me gjithë këto skandalet që ka krijuar Rama dhe qeveria e tij, pa diskutim që ne jo vetëm duhet ishim shesh, por tashmë kjo qeveri duhet ishte rrëzuar. Dhe duhet ishim përgatitur kushtet për zgjedhjet parakoshme në Shqipëri. Pa diskutim që protesta e 11 shkurtit do të jetë protesta realisht më e madhe në 32 vite demokraci. Vërtet ne shpesh herë kemi thënë që kjo ka qenë më e madhe, kjo ka qenë më e madhe. Po nga ndryshon kjo e 11 shkurtit? Sepse ka momenti që shqiptarët t'i dalin për zot Shqipërisë. Pra ka arritur në një pikë vendi jon ku nga dhënat e Eurostatit në 7 vitet e fundit janë larguar 33% e popullatës shqiptare, ku kontrolli i lartë i shtetit fakton abuzimet që bëhen me tendera, koncesione dhe PPP nga buxheti i shtetit, që janë 1.5 herë më shumë se buxhetin total i pagave të administratës publike në Shqipëri. Pra nëse këto para nuk do vidheshin dhe abuzoheshin, atëherë pagat e administratës do të ishin 1.5 herë më të larta se sa janë sot, dhe do të kishim një rritje ekonomike shumë të mirë për Shqipërinë. Por kjo qeveri ka synimin e saj vetëm të vjedhi, të varfëroj, të bëj presion biznesit, të falimentoj biznesin, të çojë tatimet biznesit, ta hedhi në erë dhe në tritol biznesin, të mbylli gojën medjave, të bëj presion medjave për linjën editoriale, dhe këtu tashmë jemi në një vit kuqe që ne duhet i dalim për zot Shqipërisë. Çështja Megonigal është një çështje e rëndësishme që do të jetë në fokus të protestës? Çështja Megonigal është çështja më e rëndësishme. Sepse Edi Rama ka cenuar mërdhënjet me aliatin ton strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka cenuar sigurinë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Një kryeministër i një vendi të vogël, por një vend strategjik si Shqipëria dhe pjesë e NATO-s dhe një bashkëpunim të ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka arritur të korruptojë drejtorin e kundërzbulimit FBI-s. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndë për mërdhënjet midis dy vendeve tona. Pa diskutim që nëse në vendin ton do kishte drejtësi, tashmë spaku duhet kishte nisur procedimin penal për kryeministrin e vendit, sepse Departamenti i Shtetit në Amerikë dhe gjykatat në Amerikë kanë nisur një proces hetimor dhe gjyqësor për ish drejtorin e kundërzbulimit të FBI-s, ndërkohë që në vendin ton drejtësia fle. Dhe këtu është për të habitur, këtu për një gardh që mund ndërtoj dikush në fshat, e marrin, e arrestojnë dhe hapin çështje për ndërtim pa leje, ndërkohë që kryeministri i vendit ka korruptuar drejtorin e kundërzbulimit të FBI-s, dhe këtu drejtësia fle mbi dafina. Pra këtu o kemi një sistem drejtësie të kapur, atë që opozita e ka thënë prej kohësh totalisht nga Edi Rama dhe nga njerëzit pranë tij, ose këtu pasaj sistemi demokratik në vendin ton nuk funksionon. Dhe duke qenë që në një vend demokratik nuk funksionon, arma e fundit që ty të mbetet në dorë është protesta dhe revolta. Kjo është një revolt apo një protest? Kjo është një protest, revolt dhe nisje revolucionit demokratik, që do të thotë kjo protest nuk mbaron pa largimin e Edi Ramës si kryeminist. Në çfarë forma? Në çdo lloj forme, mënyre dhe mjeti, sepse o do ta bëjmë këtë vend vërtet demokratik ose ky vend brenda 2-3 viteve do shpopullohet totalisht. Pra, opozita shqiptare duhet të ngrehet në lartësinë e duhur dhe në forcinë e duhur, sepse këtu flitet për ekzistencën e opozitës shqiptare dhe për ekzistencën e Shqipërisë. Dhe ne nuk mund ta lejojmë që ky vend të mbetet pa opozitë dhe këtu të kthehemi në një sistem totalitar siç ishim 32 vite më përpara. Por ne duhet të luftojmë që të kemi një demokraci të shëndosh në vendin ton, ku fatkeqësisht sot Edi Rama mban peng vulën e Partisë Demokratike. Po, do doja të ndaleshim dhe të kjo çështje, pra, po na heq të drejtën që ne të marrim pjesë në zgjedhje. Pa diskutim që ne do të marrim pjesë në zgjedhje dhe do të fitojmë. Këtë çështje se është një çështje delikate kjo që duket se ka kaluar shumë kohë dhe jemi shumë afër përballë zgjedhjeve. Askush nuk do të guxojë dot të mbaj peng vulën e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Ne do të hymë në zgjedhje, do të hymë me logon ton, do të hymë me vulën ton historike që kemi. Dhe pa diskutim, nëse këtu do ketë një skenar i cili po luhet për ta mbajtur peng këtë vulë, përgjigjen do ta ketë
me datë 11 shkurt në shesh nga qytetarët. Tani, më intrigon kjo pjesa e përgjigjes së datës 11 shkurt ku do të jetë një protest edhe një revolt, thot ju. Kjo është nisja revolucioni. E qartë, nuk kupton se do të ketë edhe dhunë brenda saj? Të gjitha, Partia Demokratike nuk bën dhunë dhe nuk ka bërë kur dhunë. Dhunën është në këtë vend, e ka bërë vështirë, mjafton vetëm një protest? Qeveria nuk rrëzohet me dhunë, qeveria rrëzohet me votë, por ne do të përdorim çdo metodë të mosbindjes civile. Absolutisht po, jemi të përgatitur për këtë gjë, kemi kohë që artikulojmë, kohë që e themi. Koha e fjalëve ka përfunduar. Tashti është momenti të veprojmë dhe të dalim për Zotin e Shqipërisë. Nëse ne nuk i dalim për Zotin e Shqipërisë, atëherë ne rrezikojmë të shuhemi si kom, si vend me këto që po bën kjo qeveri. Tashti ka dhunë më të madhe se përdore dirama ndaj bizneseve dhe ndaj njerëzve në Shqipëri, që u bën presion nga format më të ndryshme, që i ka terrorizuar biznese duke u vendosur gjoba e duke u çuar tatimorët sikur janë xhandar për ditë për kontrole. U bën presione, shantazhe, dhunën e krijon qeveria dhe ne prandaj do dalim protestojmë dhe të bëjmë mosbindje civile. Prandaj ne do dalim protestojmë për t'i thënë Ramës që nuk mund do të më të kalosh çdo vit kuqe që ka. Duhet të ishte bërë më parë një gjë. Pa diskutim që jemi të vonuar, as nuk e ve fare në diskutim këtë pjesë që opozita është e vonuar, por ne nuk kemi qenë në kushte normale si opozitë. Ne kemi patur një betejë të brendshme, e cila tashmë ka vajtur një vit e gjys. Keni rregulluar marrëdhëniet me qenë se jemi këtu? Çdo njerëz që nuk del në shesh për të rrëzuar Edi Ramën nuk është pjesë e opozitës, është i bler nga Rama, kjo tashmë është e qartë. Sepse këtu nuk dalim për çështjen e Partisë Demokratike, këtu dalim për çështjen e Shqipërisë, është më e madhe se Partia Demokratike. Pra çdo njerëz që mendon që Edi Rama sidomos me korruptimin e ish-drejtorit të FBI-s që ka bërë. Dhe nëse këta njerëz nuk mendojnë që duhet jenë në shesh me qytetarët për të rrëzuar këtë qeveri, atëherë janë pjesë me Edi Ramën dhe kërkojnë të mbajnë pushtet Edi Ramën. Me qënë se jemi tek Kryeministri Rama, si keni parë reagimin e ti përgjatë gjithë këtyre ditëve, ka më shumë se dy javë çështja me Goni Gal, një skandal në hetime sipër nga institucionet e drejtësisë amerikane, të cilat e kanë konsideruar vërtet të rrezikshëm marrëdhënien e kryeministrit Rama me ish zyrtarin e lartë të FBI-s Megoni Gal, madje më të rrezikshme dhe korruptive sesa me oligarkun rus Deri Paska. Shikoni, nuk është e lehtë dhe për Shtetet e Bashkuara kjo situatë, sepse drejtorin e kundrazbulimit të FBI-s nuk arrin dot shtete të fuqishme si Kina, Rusia apo një shtet tjetër që të arrin ta korruptoj dhe del kryeministri një vendi që më shumë qytetar i kanë emigrim se sa brenda territorit të tij dhe bën këtë korrupton sistemin e inteligjencës në Amerikë. Pa diskutim, unë kam deklaruar dhe herë tjerët që fundi i Ramës në politikë do të jetë shumë i tmerrshëm. Dhe unë nuk do të çuditem fare, nëse mund të kemi edhe ndonjë ekstradim të Edi Ramës drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Fakti që Rama ka dy javë që është ka humbur dhe nuk dihet ku është. Është mang një lloj transparencë ndaj publikut, opozitës, kjo tregon që ai është në ditët e fundit të tij të qeverisë. Dhe në atë çka unë di, dhe në atë çka unë kam informacion, di që partnerët tani kanë kërkuar dorëheqjen dhe përgatitjen e vendit për zgjedhjet parakoshme. Aha, okay. Shtyrja e komisionit hetimor dhe vendosja në seancën parlamentare do të ketë një seancë të gjatë 12 orësh mes grupit Partisë Demokratike edhe zotit Rama që do të jap detaje dhe sqarime në lidhje me këtë çështje. Po në thelb, shtyrja e komisionit hetimor ka një domethënie? Shko, kjo punë e seancës plenare nuk e kuptoj çfarë vlere ka kur aty janë përjashtuar rreth 20 deputet të opozitës. Do të thonë, shkojmë në një seancë plenare ku nuk janë prezent deputet të opozitës, sepse në kundërshtim me rregulloren e kuvendit, kryetaria e kuvendit ka përjashtuar deputetët e opozitës. Për sa i përket komisionit hetimor, pa diskutim që duhet të ketë një komision hetimor parlamentar për çështjen e zotit Megoni Gal, pa diskutim që Komisioni Sigurisë Kombëtare duhet të mblidhet për çështjen e zotit Megoni Gal dhe i përfitoj nga rasti që jam në këtë studio për t'i bërë thirrje SPAK-ut që të nisi dhe të hapi çështjen për çështjen e Megoni Gal me Ramën. Ku është deri ku ka arritur korrupsioni dhe përfshirja e kryeministrit ton kundrejt drejtorit kundrazbulimit të FBI-s. Se mendoni që nuk ka një nisje të hetimeve të SPAK-ut, institucionit të rëndësishëm të drejtësisë? Po shiko, SPAK-u është
në gjykimin tim dhe në mendimin tim, është në funksion totalisht të Edi Ramës. Pra, këtu meren me Benametën dhe i hapi një çështje procedimi për çështjen e inceneratorëve, dhe nuk meren me atë që është më kryesori, që është Edi Rama. Pa diskutim, këtu janë 430 milion euro të vjedha për inceneratorët, dhe njeriu që është përgjegjës, nuk ka asnjë akuzë ndaj tij, që është Edi Rama. Dhe këta po shkojnë të gjithë në burg njëri mbas tjetrit, ish ministrat e Ramës. Dhe ju garantojnë që edhe 2-3 ish ministra dhe ministra aktual do të jenë shumë shpejt para drejtësisë për afera shumë të rënda korruptive. Cilët janë ata? T'ja lem drejtësisë që të keni informacione për këtë gjë? Pa diskutim që kam informacione për. Apo s'mund t'i themi. Pa diskutim që kam informacione për këtë gjë. Dakord. Dhe një tjetër çështje shumë e rëndësishme është çështja e vulës. Ju e përmendët dhe thatë që kjo nuk mund të ndodhë dhe ne nuk do ta lejojmë, po nga ana tjetër jemi shumë afër zgjedhjeve lokale. Këto zgjedhje që do të sjellin pastaj edhe ndryshimin, sepse Partia Demokratike është larguar nga drejtimi i shumë bashkive në vend, në rang vendi. Ju po ashtu garoni në Vorë. Pikës pari, si do të zgjidhet kjo çështje e vulës, me që se ju e thatë që nuk do të lejoni një gjë të tillë? Pastaj flasim për garimin tuaj. Pa diskutim që protesta e 11 shkurtit është një protest themelore dhe për ekzistencën e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Që do të thotë sloganin që ne kemi është i dalim zotë vëndit. Dhe duke i dalë zotë vëndit, pa diskutim që ne si Parti Demokratike dhe si zyrtar të Partisë Demokratike, nuk vem partin mbi Shqipërinë, vem Shqipërinë mbi gjithçka. Për ne Shqipëria është më kryesorja. Edi Rama me disa deputet të opozitës dal nga lista e Partisë Demokratike, po tenton që të mbaj peng vulën e Partisë Demokratike me vendimin e gjykatës. Pa diskutim që do të marri përgjigjen e merituar në një revolt shumë të fuqishme të demokratëve dhe të opozitarëve dhe qytetarëve të Republikës Shqipërisë. Sepse këtu nuk është vetëm fati i vulës si vulë apo e logos si logo. Këtu është fati i opozitës shqiptare. Pra Rama, si që ka vepruar në këto 10 vite, për qasë ndo, bli, korrupto, shantazho, kërkon të abedhe me opozitën, sërish dhe të mbaj peng dhe mos në jambi të drejtën ne, që jemi kandidatët zyrtarë të Partisë Demokratike, të regjistrohemi në zgjedhjet e 14 majit. Por do na kërkon të fusi në disa labirintha ligjor, për të cilët po kërkon të na largojë nga zgjedhjet. Nëse kjo çështje zvaritet, çfarë pasojash do të sjellë kjo? Ju garantoj që kjo çështje do të marrë, ju garantoj që kjo çështje do të marrë fund shumë shpejt dhe vula dhe logo do të rikthehet aty ku e meriton. Ku? Në grupimin e Zotit Berisha? Në kuvendin e 11 dhjetorit që e rithemeluam Partinë Demokratike, në kuvendin e 30 prillit që zollën strukturat drejtuese Partisë Demokratike dhe hapën dhe procesin për zgjedhjen e leadershipit të ri ku zgjodh Zoti Berisha sipas statutit Partisë një antar një vot. Nëse vula do t'i përkas grupit të Zotit Ali Beaj, të cilin ai ka theksuar dhe ka bërë të qartë kohë më parë ku un jam kryetari legjitim i Partisë Demokratike, çfarë do të ndodhë me grupimin e Zotit Berisha? Nuk ka zgjedhje në Shqipëri pa siglën e Partisë Demokratike. Po pse si do të veproni? Këtu pastaj. Pse thoni këtë gjë? Sistemi politik del totalisht jashtë loje dhe do t'ja lëm protestave dhe kohës këtë gjë se si do të zgjidhet. Do të shmangeni zgjedhjeve totalisht pastaj? Ne do hyjmë në zgjedhje dhe do t'i fitojmë zgjedhjet. Ne nuk i bojkotojmë zgjedhjet. Partia Demokratike nuk i ka bojkotuar 97-ën zgjedhjet, pavarësisht gabimit fatal që bëri leadershipi para ardhës që ishte me bojkotimin e zgjedhjeve lokale. Partia Demokratike është e detyruar të hyjë në zgjedhje dhe të fitojë zgjedhjet, jo vetëm të marrë pjesë, por ne jemi të dënuar të fitojmë zgjedhjet e 14 majit dhe për të filluar për cilën ndryshimin në Shqipëri. Dakord, po pyetja ime është, nëse kjo vulë, gjykata vendos që vula do t'i takojë grupimit të Zotit Ali Beaj, si do të procedohet me grupimin tjetër? Si do të garoni ju në zgjedhje? Gjykata ka vendosur, ka një vendim. Se këtë gjë ne nuk e dimë. Gjykata ka vendosur dhe na ka dhënë të drejtë neve
Gjykata shkallës parë. Pra ju e keni një lloj informacioni që vule do t'i takojë juve, këtë po thoni? Po nuk mund do të gjykata dalë mbi vullnetin e demokratëve, se do të ishte një marrëzi totale pastaj. Ose këtu i bie që jemi në komunizëm, nuk ka mashtrojmë veten nëse themi që jemi demokraci. Nëse dikush mendon ta rikthej këtë vend prapë në komunizëm, e ka menduar gabim. Sepse këtu pastaj mund të shkojmë në gjëra që nuk i parashikojmë dot se çfarë mund të bëjnë qytetarët, sepse kjo do të thotë ta zgjedhësh totalisht opozitën shqiptare. Dhe pa diskutim për ne, kjo betejë është jetike. Që faji është brenda dy grupimeve të një force politike, nuk është faji. Faji është i vetëm një personi dhe këtu duhet larguar vetëm një person, duhet shporur vetëm një person dhe ky është kryeministri fatkesisht i këtij vendi që quhet Edi Rama, i cili korrupton drejtorët e FBI-s, nacionon marrëdhëniet me aliatin ton strategjik Shtetet e Bashkuara, i bën presion çdo lloj biznesi dhe medie në Shqipëri, i bën presion çdo punonjësi të administrate, mbas sistemit patronazhimit kanë ngritur dhe sistemin e aktivistit, pra këta por rikthejnë dhe një herë sigurimin e shtetit, por në një format ndryshe, në një formë moderne, në një formë të modernizuar. Tashmë dhe pa diskutim, kjo është detyrë e Partisë Demokratike, opozitës shqiptare dhe gjithë koalicionit opozitar për mos ta lejuar këtë lloj gjëje, për ta penguar këtë lloj gjëje, për të cilën një alternativë më të mirë qeverisëse, që ne t'i japim shpresë dhe besim qytetarëve mos largohen më nga ky vend, sepse këtu po shpopullohet dhe ky vend po tkurret, ky vend po vdes. Kanë ikur në 7 vitet e fundit aq njerëz sa Tirana të ishte boshatisur totalisht. E qartë, Zoti Hoxha, duhet ketë Partia Demokratike një program konkret në këto zgjedhje lokale për pos revoltës, protestës, atë që ju thatë, në mënyrë që të tërheqë ata qytetarë, të cilët tani më të zhgënjur për skandaleve të kryeministrit, duhet të zgjedhin këtë votojnë? Pa diskutim. Ekspertët e keni bërë një gjithë të tjë? Ekspertët e stafeve të kandidatve për kryetar bashkije po punojnë për bërjen e programit të qeverisjes vendore për çdo bashki të Republikës. Dhe moment që fushata do filloj zyrtarisht, pa diskutim ne do paraqesim dhe alternativën dhe programit sepse ton kemi dëgjuar, e bëj këtë pyetje. Qeverisjes vendore. Dhe e bëj këtë pyetje sepse janë bërë shpesh akuza përballë në zgjedhje në fushata, po ndërkohë duhet një program konkret për t'ja konkretizuar qytetarëve. Pa diskutim që se, duhet jo një program, ju? Duhet një program shumë serioz dhe i mirë menduar. Shumë dhe unë e marë bashkin ku unë kandidoj. Bashkia ku unë kandidoj sot është një bashki e falimentuar. Qeveria e ka falimentuar bashkin e Vorës, atë janë ndruar rreth 4-5 kryetar bashkish. Sot administrata nuk funksionon në Vorë, shërbimet nuk funksionojnë, bashkia nuk ka një godin, ka marë disa ambiente me qera që nuk dihet se ku janë të bashkis Vorë sot, dhe pa diskutim, ne po punojmë me programin e ri qeverisës të mbas datës 14 maj, ku tre pika tona kryesore do të jetë ribërja e planit totalisht të ri urbanistik të bashkisë, pa diskutim vlerësimi i dëmeve të tërmetit, dëm shpërblim i drejt i banorëve të cilat kanë ankimuar dhe nuk janë të pakët në bashkinë e Vorës, dhe çështja tjetër kryesore është çështja e ujit pishëm. Janë mbi 800 familje në Bërxull dhe Kodër Bërxull, të cilët kanë 32 vite pa ujë të pishëm në shtëpitë e tyre. Dhe kjo është një çmenduri shumë e madhe që në 2023-shin, 10 kilometra nga qendra e Tiranës, gjenden kaq shumë familje pa ujë të pishëm. Dhe po flasim për një vend që aspiron të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Nuk mund të shkohet në Europë duke pasur këto problematika minimale, që ne kemi minimale jetike. Zoti Hoxha, si e gjeni ju veten në këtë kandidaturën tuaj në Vorë? Është i duhuri dhe ka ardhur në momentin e duhur? Shiko, kur në politik njerëzit marrin pozicione, duhet marrin dhe përgjegjësitë. Dhe pa diskutim, kur unë kam shpallur kandidaturën time për primaret në Bashkinë e Vorës, kam marrë dhe gjitha përgjegjësitë e mia si funksionar politik i Partisë Demokratike, që në ditë vështira ne duhet ngjallim shpresë, duhet transmetojmë energji, besim dhe të hymë në një garë për të fituar me çdo lloj mënyre demokratike që mund të fitohet një garë e ndershme.
Dhe pa diskutim në kuadrin e kësajt, unë vendosa që të pjem pjesë e primareve dhe me një qëllim shumë thjesht, t'ja kthej bashkinë qytetarëve të Vorës. Sepse realisht, për pozicionin geografik që ka bashkia Vorës, është bashkia dytë më e rëndësishme në Shqipëri. Dhe është fatkesi shumë e madhe që ajo sot është një bashkia falimentuar. Dhe kjo është detyra jonë, e opozitës shqiptare, e Partisë Demokratike, ne që kemi dalë kandidat nga primarjet e Partisë Demokratike, t'japim një alternativë shumë të mirë qeverisës. Dhe pa diskutim t'i tregojmë dhe brezit të ri që në PD është rikthyer meritokracia, unë vi si produkti votës në Partinë Demokratike, e kam nisur karrierën time nga forumi rinor deri sot që jam në instancën më të lartë në kryesinë e partisë. Çdo pozicion në parti e kam fituar me gardë të brendshme në Partinë Demokratike. Dhe pa diskutim, sot jemi 4-5 të rinj që vim nga forumi rinor i PD-s dhe jemi pjesë e kryesisë. Madje ish kryetari forumit, është dhe kandidat për kryetar bashkie në Tiranë. Kështu që në Partinë Demokratike të rinj duhet të afrohen sa më shumë dhe kemi tashmë të kthyer një sistem meritokracie dhe një sistem vote, e cila kishte për ishtë vërtetës disa vite që mungonte. Dhe pyetja e fundit, besoni se do t'ja dilni, keni informacione se cili është kandidati përballë jush? Për mua, kandidati përballë në Vorë është kryeministri i vendit, sepse atje çdo 6 muaj Rama ndron nga një dhe emron dhe qeveris vetë. Kjo është një shaka, realisht, të keni informacione se cili është kandidati? Realisht, po ju them që kandidati për bashkinë e Vorës është Edi Rama, dhe ju nuk e besoni. Rama ka ndruar 6 veta. Dhe ju do t'ja dilni përballë Edi Ramës? Pa diskutim, është kandidati më i dobët që unë mund të kem përballë. As nuk e vjen diskutim fare këtë. Ne Vora është bastioni PD-s dhe do t'i rikthehet demokratëve dhe do t'i rikthehet mbi të gjitha qytetarëve të Vorës. Kënaqësi t'ju kisha në studio, Zoli Hoxha. Faleminderit për bisedën në studio. Kemi ardhur në fund të rubrikës Opinion. Vjen të qëndroni me News 24, vjen Sport News pas pak.